A e shikon se pas kanë drejt ata grot që thujnë që urë thini zog në shpi si alë mirësi, se u bana me tik blu. Nuk e di si, po nuk e di në botë që akonë po jam ba me tik blu. Mësë a duke ma pas ka si alë i zogu. Gjë falem nërë zogu për tikun blu. Luizeli pati një zim ndryshe sot, një zot kishte hyrë në shtëpinë e ti. Kryetari postoi një story shoqëruar me shkrimin, u zjova me një mik të ri, dhe për çudi, mirësia u realizua. Pasi Luizi vuri re një ndryshim në profilin e ti në Instagram se tashmë ka edhe tikun blu. Tashmë autenticiteti i profilit të Luizit në Instagram është i verifikuar nga platforma. Pestytnia ndodhi, si që dhe shpjegon, vetë shkotrani.